Pas një periudhe të gjatë debatit politik në distancë, Maxhoranca e Majti ka dërguar opozitës sinjalin e parë zyrtar për kthimin në sallën e kuvendit, që braktisi para rreth 4 muajsh. Në një kohë kur negociata direkte mes palëve nuk ka dhe gjuha politike mbetet e tensionuar, shumica ka shplirosur një kërkesë të demokratit Oerd Bylykbashi, që qëndronte prej 9 muajsh në sirtar të kuvendit për të dërguar mesazhin e pajtimit në tempullin e demokracisë. Kërkesa e Partisë Demokratike për rishikimin e rregullores së kuvendit është futur nga shumica në kalendarin 3 avor të punimeve dhe pritet të shqyrtohet brenda këtij muaji. Kërkesa në fjalë depozituar pranë këshillit të rregullores dhe mandatave në kuvend propozon që përfaqësuesi i Partisë Demokratike të ketë kohë të barabartë të foluri me kryeministrin gjatë debateve në seancat plenare. Kjo lëvizje e maxhorancës mund të lejohet qartë si një sinjal drejtuar opozitës që të ndalë bojkotin dhe të kthehet në kuvend për të mbrojtur një prej kauzave të saj. Në këtë formë, maxhoranca tashmë ka hapur lojën dhe ka hedhur kartën e saj të parë në tavolinën e ripajtimit në kuvend. Nga ana tjetër, pritet nëse sinjali shumicës së majt do të marrë përgjigje nga opozita, e cila në fakt thosë se kuvendin e braktisi për shkak të dhunës dhe ka parashtruar një zër kushtesh për rikthimin në sallën plenare.